përfshin, si që t'ashtë. Se së më gjithë që t'ashtë që i të përfshin. Të kam përbara, të këshile e knaqa, qa. Se dardhë. Dardhë u shëma. Okej. Veqa? Veqa? Ha? A ka gjatë keqe? Iku kafe. A ka gjatë keqe? Me pastetin më të madhe. Cili vi bashkë të punë të veta, shumë seriosisht. Une... Se katastrofë janë ka do kanë tha produksioni dhe ndje shpia. Kush është? Gjithë se cili din ku i kini punë të ju. Magi, ku jeti? Të gjimi. Të grimi është Magi, s'ka faj. Robat, prap jam të i la, po më në kanë heqë nuk i laj. Ose do t'i marë, të i gjithve do t'i marë, kur si merë dhe i hetë më kosh. A i kry të flak? Unë atu isha, që va keni, ishte zotëmi, e mbrona i Albion. Pa, unë edhe në mbrojta, Magi. Po lëngjën e vetë. Mu së pasha zutën nuk më pengojnë. Veç kom qefë me ditë, a u dashni për një vetë. Sa dashni, e mama e ka... Kjo dashni fake. Dy vjetë tha e më konë me një, tha e kërëm i këtë e këmë leonë. E që fatë leonë me. Se ka se fkja, mi u liru rrugë. Adios. Ty rrugën e lirë kam, në me qënë ti. A ki rrugën e lirë? Po pse, ti më ndalon mua. A ki rrugën e lirë? Ti më ndalon mua. A ki rrugën e lirë? Ti më ndalon mua. Jo, së ndalej pa, a ki rrugën e lirë? Do më në pas kërë rrugën e lirë. Po ju, a keni rruga? Do më në pas në rrugën e lirë, po. Po ju më ti se pret nga mukët. Ti do më në pas kërë rrugën e lirë, ta. Në qëse du me bë gjona i bëj, unë pëse, me qënë ti këtu, pa qënë ti këtu. E ki rrugën e lirë? A më pengon ti? E ki rrugën e lirë? Ti, a më pengon? Pa e ki rrugën, pa bëna pyrë që jenë la. Po pëse, edhe ti i lirë edhe unë e lirë jam. Jo, në stash jam i lirë. Shumë mirë, të da. Kusht ta pengon rrugën ty? Po ti më tha jam e lirë. Kusht ta pengon rrugën ty? Që si i lirë? Vejt jam. Kja ka thangë, fillim ka thangë, ka marrë në bëtë qef. Po ani dhe qef, po amo... Dhe tash kartë tash me thonë... Pra dhe unë kom thonë kom marrë me provukët dhe eksperiencja ka marrë. Sa dhamë, këtë shkaj dhe në fund, dhe në gjysë, shkaj dhe në fund. Shkaj pëm duke të pali dhe e lionë që thash. Sigur t'kena asë një ku gjë, a mu me thonë i shola dalë. Kja mu alef. Kjo është, që në tash kur t'na thonë me dalë si mu, si ty, si tjetërit, kur vendosë publiki së mbojnë a ku gjë, a mu me thonë i shola dalë. Shkaj mu alef, pra mu i thash edhe jo. Kama në qëfë se ju për shumë gjeni në dushim me zgjede e mërën e dytë për nominim, unë së më gjele të atër me zgjede. Pa që isha shumë keqë. Unë e shumë kam qëfë ju për një me dosh një tjetër. Kiqe? Shumë, për një me kështu. Okej, pro. Falemderit, ma, je shumë pozitive. Je shumë pozitive. Shumë falemderit. Po, dikush ma beti. Që ku i shef ca gjona ke vetët duke në tjerët, po shu. Ju, nësë jam ndihdi me kërkan. Si? E di që kemi qefë në rishë ma vetën, po në sërës është e kam. Jo, do në sërës është e kam, kur shef në jërë gjona ke vetëja, duke në dhe tjera si kur për për mësaj. Ku zhës shët e vetëja? Sa me bo që e ko emrë në veçanta dhe në përqen, Onik? Onik? He? Sa me bo që e ko emrë në veçanta dhe në përqen? Ja, keni në kuj veçanta, se kanë plët. Keni dalë, keni... Kenneth e ko ke plët. Kenneth? Po, nuk e ko keni. Po dhe Kenneth ka. Koa? Po. Anë edhe? Ka një në Anglija. Edhe maj mo! Nuk ta mbil do të fash, ta mbil. Po, puta. Po le e nikin të sëzat. Se kam... Ska i dhe. Qa ma? Me bo me dalë ti. Me bo me dalë. Ha. A halit është jashtë kërden? Si halit. A ngucë është, ku dhjen? Sa? A përdrit është të, si që përdrit është tu. Se ku jam përdrit të thonë? Po të veti, së tash asë tu asë kërkon. Sigurt? Po ti halit është të të dalë? Halit është ti? Jo. Sa bukur është? E ka se i filmi? Të mën bibë. E plumat e mi. E mashalla. Mashalla ju kuft. Kju. Shka ban rubi. A bo, bo, bi. Smerlo, kjo kalëtë e preqit. Kam i gu kjo. Kjo, gjithë do të rinë dhe jasë. Kjo dhe këtë plenë, kjo e ka ve me andjen. Kena nevoj me dalë në emision me gjithë dashnin. E ku e zhe dhe gjithë dashnin? Ku e gjetët ju dashnin? Si gjetët në emision dashnin? Ku e gjetët dashnin? Në reality show, a, ashtu.
E shkosh, që kjo është rrallë të shohë për ti? A kërë të fitur shpinë këtu atë ashtë njësë, së pëtë kuptoj, këtu kërë të fitur shpinë. Sa më shumë të fitoj, aq më shumë për mu. Ani edhe nga kena shkuar të me fitot, ti shka ma shumë. A, ashtu. Më bërtit ma shumë, ti s'kam thonë, dhëtë më bërtit ma shumë. Më bërtit jo, për më folë ma shumë. Kërë dve juve ti të smajlovit, kam ju rakoko, së tashim. Ke bardhi me mërë të mirako në të rikë. Sa ke të mund të cëllëshkër? Unë i thash cëllë shkuk të mirako, i thash asë. Se ne kukës, kuk, i thujem kuk, kuk. Kuk, kuk, kuk. Ngo, ky me mërkimin ishte ngatur, me këta ofër dhe ti ke jashtë. Tash një, dy, tre, katër, a një është jashtë pesi në ka një të smajlovit. Fajte në mirë në meni. E, kukës mund në anë, së është që ja pra ishim ka. Kusht ta keni? Ja ta keni, po që ashtë të zëzban që. Shaka ba ishë më shkën e në zesh vendin që dhe. Keni vesh të të mosë të të në për ti. Por njët. Në zëzban që anë. Hajde, bastani, bastani. O, o Nik! O, ti, më në shkën që. Sa i tru, mi se e lamë, sa shazo. Banane! E, në guzojnë, mi më shetë për dhe normal, a? Se bënë kësi gjesta, e lamë. Pse kësi gjesta? Po ne se po qenë. 7 jemi në, 6 jemi. Banor, jemi së rrisë bashku, po e nisim këtë diskutim me mendimin e analistave që kemi në studio. Po filloj me Antigonën. Që mendim ke për hyrja në Lollës dhe sa me ndonë që ka pas ndikim kjo hyrja saj të pjesa tjetër e banorve? Po, Lolla më duket një vajzë cila ka një qetësi, kam prit që kam reagu ma shpejt, por si duket ajo ka marrë me nga dale këtë loj. Më pëlqenë sepse po, ka pas në ndryshime në dinamika brenda shtëpis. Valon? Nuk e di, Ardis, ma vonë kësha folun për banorë në e, që shugjin këtë javë dhe që shush për shtatë në shpe. Përgjësi pajtona me fjallë të Antigonës, po ma tepër po më brengos fakti që kur po vijin banor të ri, mikpritja banorve tjerë nuk po është fortë në regullë. Këne dojnë banor të ri, po mund sisht mi u pru vish më safir, që vish këta me qenë garusa dhe të tjeret jo. Kjo është aje që po vrej sa që po sjellim banor të ri, edhe një farë injurimje boj, një farë mos përfilje, në vend se me u marrë me banorët edhe mi u të regu, këto janë regullat, kjo është shtëpia, këto janë kushtet ku kina me garu, e tjera, e tjera. Po, ta shohim ma vonë që është po zhvillohet loja. Kam kuptu që Niko pas ka shumë cilësi të mira, po si pas ka vënë në punë me mu. A të ka bukja me u distancu prej Nikos? Normal. Niko? Allo në e di që jam s'jel njejt me krejt. Më të zdikë, qëta i pasa pëngu, hirë jare. Jo, unë tash po më ka bërë mirë, jo më ka pëngu. A më njëherë të ka pëngu, mas në i pëthu të ka bërë mirë. Jo, se tash fare, po e gjove gjërë të shë. Ma ke thonë mu. No, të kam thënë ty. Një tjertë banora, e keni pa këtë ndryshem mes Nikos edhe Katerinës që ka ndohë gjatë këtyne ditve? Po, unë e kam pa Ardisa dhe kam pyt bile sot Nikon. Po, Erjan? Edhe kam thonë që pëm duket pak distancu ma, pak kam kapi. Po, tha kena zgjet, tha më net pak ma larkë, tha me... Jo, ma një apsirë. Një farë distancë, tha me kuptu, po mu, unë kuptoj që Nikos i interesën këtë distancë. I interesan. Edhe unë e kuptoj që Nikos i interesan këtë distancë edhe do me vesh të egojim. Këta, një kërkute, Katerina, se unë kërkune. Jo, gjatë gjithë kohës e duke ma bëmu si pyti, a do ti ti eshe lirë, a ndjesht ti e lirë, nuk e di ti e donë nga mu një përgjigje, që më thuash mua në fund, ti e kërkove e unë po të le. Debati parë ishte mas juve të dhe Albionas. Thela prej ush do me marë fjallën e para. Kujtë dush ti e pje fjallën? Okej, okay. Hajde pra ju vi filloj me ty. Okej, okay. Faktikisht ajo është një debat që u pasu të unë, komplet rastësisht dhe komplet me pa drejtësin më të madhe. Ka qenë pjesa që kemi qenë duke gatu në Guzhinun edhe Elhamja, kemi pas pjesën e Guzhinës, edhe sa po ishra zgjunga gjumi faktikisht. Edhe Eli më pyeti që kush është sot në salon, dhe më thëmë për pastrim. Edhe i thash nuk e di madje as fjalën, nuk e di se kanë kthy thjesht kanë vis shpatullat, se me të vërtet nuk e di as kush ka qen sallan. Dhe ndërkohë vjen Albiona edhe kapet e keni ditë që jam un, prandaj e keni përmend kur kam qen un është pastruar nga kuzhina, i thash okay, kur ke qen ti është pastruar, tash jam un, nuk është pjesë e kuzhinës edhe kaq.
filloj dhe më thënë ku hyni, ku doli, jo po doni më rënë në përcepa, nuk e di se mbaj më nësi debat, ka që një debat dhe më thënë kompleti lotëshëm. Cëllën pjesë se ka përmend që nuk është doash me përmend? Po shpesoj të thoj Albiona vetë. Jo, thuj e ty, se ty pëthu. Son se disha ti thon nga goja jote. Shumë mirë, shumë shpejt i harron fjalët ti që i thoi harron. Hajde kreti intervenoni jot tash. Po intervenojmë se. Po. Po marrëm çfarë po thonë. A kimë thonë në pjesën time mbarova. Nëse se thotë ti do ta plotësoj unë. Ashtu, thuaja. Po ti më i ke thënë për çfarë pjesën? Do ta plotësoj nëse se. Më tha, ishte pjesa e bukës. Po. Ardisa, është bazuar te klipi që ka fol mami im, kjo mund ta drejli tani, po është bazuar ai klip. Edhe ka qenë shumë e qartë. Okej. Okay. Edhe më ka thënë, "Jo, ha, i thash hajde ha, i thash hajde ha, gjasë më të marrësh energji, pastaj fol." Po. Më tha, "Jo, ha ti se tani po mdhime se po jet pa hunger." E shako lidhje kjo okay. Me pjesën e komentit. Ka shumë lidhje. Ka shumë lidhje. Po. Okej, okay. E ajo fjala jote që njerëzit se ti nuk e meriton as bukën me apo, po se meritojnë. Albiona, Ardisa, kjo s'ka hiç lidhje mas pari me sa aty asum ka shumë menja mu me t'kallzu drejt, se pa buku me t'u në dhe vetë, s'kam nevoj mi thonë kërkujna këtu, në dëshmeret ti si viktimizim, dëshmeret që ta kum qitë nonën tjetër, po nëse kum prej kur kërkom familje, as ty, as njonin këtu. Nëse, për... nëse kum pas debat me dikon, e kum krya mu në familje, se kum prej kur kërkon, pika parë. E për çka e ke thonë pra ato, atë lutem? E kanja kum thonë fjallën. Qatë fjallën që e ka prej kjuve në ka shumë? Po edhe mund ka prek me ardi se kjo para se mi a thonon tu dal tani na duke se meritan as bukën me hangër. Nëse se meritaj me hangër. Me ta përgatit jo me hangër. Ty njerëzit si ti s'meritojn as bukën me hangër, okay. Kam thënë. E çka ke dash me thonë? Po me hangër buk mëjse ardë pi jashtit edhe më gjejt me fjallë aty. Edhe i thash ullo ha buk mësre pa hangër, a që shi pas ma thonë se s'pedi. Po më dhime shtë tani si po jetë pa hangër. Po shumë mirë. Si shumë mirë. Edhe apet ashtë nëse vjen ti prej jashtit. Nëse vjen ti prej jashtit edhe shë bukën për para teje, erdhe me hangër buka po. Edhe nuk ullësh me vazhdu bukën, po apet më gjuhësh mu edhe të stfolë në ty ku gjo, shë me thonë ty atë? E ke thëm për atë kuptim? Jo, jo, se këm thonë në kuptimit, po dënë ti që ashtë me marrë me? Jo, e ke thëm për kuptimin që the tani, që gjas me po vjen nga jashti... Po më të fesha ku më në tjetë anë dikush bukën? Se s'ta thash po ty ma herë të loha bukë. Se s'mi vjen këshumë ja kjo nëse gjithmonë kur s'ka pas dikush, kur jesh hëngër dikuj të kanesh nga fjata i me apo dhëmë. Vajza! Del të këta jo që po thu ti. Prap s'pe kuptoj, pse i thot dikuj po mdhimesh, që po jetë po hëngër pse u ardhë pjo borrit. Po jo moj Antigonë se unë e kesh mrena ullë që aty të ka uqin qësh. Edhe e krytëm na njëherë debatin që e patëm, ajo erdhë ullë në tavolinë, e patë bukën për para dhe nuk hënke bukë, po u marrë apet me mu. Edhe unë mundova njëherë mos mi folë edhe apet vazhdojke. Fillimisht, mos u gutë Albiona se shumë po përsëritesh. T'lutem. Nëse e ke thonë njërë një fjali, zënë që e kena kuptu. Unë e kumë e kumë, mirë, vetëm, po takë të më thotë që më ke prejkë në familje, unë familje se prejkë i kërkon. Në historit, tashë. Albiona, shumë gjana në thojmë se bojmë edhe mësë një bohen. Okay. Apidin, jo vetëm ti, po të na. Po Antigona... Se me kom për e bën Albiona lojën anë ti? Me ata që mundet me manipulu, i manipulan, ata që se mundet me manipulu, nuk mundet me manipulu. A, është dikush jo Albiona, në mënyrë specifike? A? A, është dikush specifik? Po. Unë mendoj që keni është i manipulum. Mendoj që keni është i manipulum. Mendoj që është keni i manipulum. Jo, keni, po të tratë të cilët janë këtë javë në nominim, të tratë janë përshkak se jenë përshtatë me Albionën, edhe të mes qenë Albiona në mundësi me unë nominu, i ka nominu mishë të Albionës. Kjo është i ka penalizu pëse janë, dhjet, ndonë të kuqe që shkanë votu edhe që ka kanë votu. Shtu që se cili që mundohet me lujt lojën e tjetërit, në fund mundohet mëra vetë në atë grobë. Një kiti kësha thonë që nëse po të dhimet, se po rrinë vetëm, edhe kje dhe më shuri, nuk dhe me thonë që vishmi thonë hajde këtu mos rri vetëm. Po e gjon rrugën ti shkon të ajo dhe nuk e le vetën. A bre banor, që keni bu me këtë top? Me top kina lujt, jena knaq. A, i keni lujt? Të mund se e kon, hajte luj me top. Me lujt, keni me lujt, dhe që atë një me hungër këtë jo se di. Se të luj e kina po, si me moj të upinaj, po kush me më ma shumë për tjuke. Në pesë të dhe me kore, keni që më ka zgju për gjumit, më ka thonën, a e me topin jam që? One nuk e di, a keni pas në njetë sfid më atletë. Po, veç pak ma shumë koncentrem. E le të kom, për e në kom tronë, ma pak gjën. Edhe seriozitet. Seriozitet, bra. Të cekët. Mendojnë që Dona dhe Lulja kanë marrë ma seriozisht këtë loj. Po. E thekse që edhe unë e Elhamja asiherë se kena lëshun të. Po, e keni majtë një orë dhe mos një mirë ma të. Po, veç, me bu mi u këqyrë që keni majtë atë.
Ardisa, i ke numru, babës nuk i ka ik, do më thonë, baba i ka numru. Sa e në konë, para se me lëshu komplet topen, a në konë minus 80, 90? Kanë qenë 84 ramje topit në tokë, dhe në momentin kur kanë flajtë dhe kanë lënë krejtat punë, dhe aja mas ne u bojë 150% asa dush, po 84 në konë, ramje të që i bjetë 84%, ta këshin muajt 24 orë. Aty dikush me erdzu topin minimum 10 herë, po a i edhe mi pas erdzu, mësë mi pas erdzu hishtë, ta prapë e këshin bu 200% minus. Qka kim ju thonë, Valjan, që s'po i respektojnë këto proba? Ku gjo? Zaro, a? Zaro, zaro. Masë si jeni minus, është mirë. Jeni zaro, dhe i tash. Detyra ka qenë që nuk duen me kuptu të tjerë që është. Dhe më thonë, qka nën kuptoj me zbulim detyres, nëse ala pa kry detyren, dikush të thotë, moskime si janë në sekret me buket pun, ajo është zbulim. Ky ka dështu, ka pas avantaj në lojnë nëse e kish kry, se dhe detyra konë edhe, sahër që e gjunë pa hiri topin, me thonë, harova se detyra, se ka boas njëherë, e ka zbulu juvje pare, ka thonë moskina emision, edhe kështu që të ejten tjetër, Aleksi është direkt në nominim. Direkt televotim. Pra, në televotimin e ardhshëm, Aleksi shkon direkt në televotim. Hajde fillojmë. 3, 2, 1. Vi pa klasik, për ciftin romantik, është më mira pa dyshim dhe pik, kur e provon, trurit të ik, pa shiuar s'ke kur shkon ormik. Vi pa, vi pa, cik, cik. Cik, cik, vi pa, e shumë. Matika, qipësi, vetëm të nuk gjenë. Kritika, vipa, vipa, qipësi. Në vipa shia, që e do në shtepia, e kërkoni rritëm, e do në dhe të mija. Vipa qipës, me një shumë dhëshmëri shia është të ndryshme. Pjesët që do të rujeze dhe familje. Cilësia, prioriteti ynë maksimal. Prodhim nga Pestova. Me një Kosova! Po e grupa, kryva e list, mos, në lodhe. Po e kryta, veç vetë i qikat, po më sarë vetë edhe bo vendatë, po bo si po bo i pes. Qikat e bobit, po dole me blejt i shkana, ajni, shka këni qep mjë blejt? E mu ma me lasi qip si vipa, me të kuqi me bipa, 50 litrën. A, që si, okej, ta bjen bobit. Mi me mua një, dytë, li, gjosht, shtot, pet, që si ka shtot një me? 5 e shtot? 5, ajni, ti bjen bobit 5. Jo. Dhe, shtot! Po. I blinë babi, shtat vipa që. Edhe mu, një që si fminja. Si fminja. Edhe ti vipa që pësë, po. Edhe mu, babë që po më shkën jenë gojë. Bërshka s'po lipë, bërë në mu. Ja, këto po më shkën jenë gojë, s'po kam nevoj me bërë ty vëqë. Një që si ma dhe, një... Shëve që të mështë të shëve. Mështë të dinë gruja, se gjithë për të kopën. E di, ba. Oh, edhe unë pun pas medal me blejë, ba. S'na pengën, që dënë mund është marrë me neve. A po thua? Nisa, lanës unë përri me fëmijën, po ju presko kur të vini, mos haroni unë mama një paket madhër me vipa qipë. Mos të anin kush i këtë fabrikën e vipa qipë se të abiti. Falem dhe. Qipë, vipa qipë, nash nash një vërdim, vërdim. Vipa qipë, vipa qipë, nak noq një vërdit për dit. Bravo me pa gjyshin. Elkuj. Falenderoj shumë dhe i duaj ashtë mase shumë sepse kurën e kurës nuk kanë heqë dorë nga unë duke më supportu, duke janë lodhë mos a nuk ditë që atë themë. Edhe kur erdha nga Amerika janë ato që më futën në shkollën e juridikut ku nga aty dola i nxënës shumë i mirë me thonë drejtën. Gjithmonë së janë lodhër, deri në fund nuk janë lodhër së duke u munua që të më ndryshojnë. Edhe kam qenë goxha problematik. Po falendroj edhe Zotin që sot e kësaj ditë është qyqyës jonë burkë, me thonë drejtën edhe... Edhe dua t'i bëj thirrje gjithë rinisë shqiptare, gjithë rinve që mos u merrni me punë pista, mos u mundoni t'i ikni jashtë shtetit, jo në Londër, ke këto shtëpia të bardhë që po folet, jo në Gjermani, sepse ato lekë të shpejta që do boni, o do t'ja hajë burgu, o do t'ja hajë shokët, o do t'ja hajë dikush tjetër, që ndroni pa familjes tuaj. Kene, në ambientet e shtëpisë, po të pret një person shumë i rëndësishëm për ty. Motra, mos pyqem ka ardhë motra. Është një famën që ti e don shumë. Amo krejt
varet prej teje, a don me e taku apo jo. A me ndon se mundet me t'prish pun diçka në lojën tonde apo jo. Pra, krejt më varet të te. Po. Dëshiron me e taku. Po, pse jo? Okej. Për e mësë vetëm të shimame. Lojën vetëm të bom, po të shimame. Me dikët dhe me net, me këm qefën. Jo, da kur pa tjetër që të rrishë. Zboj në rëmët. Në lojën? Fashton Luan. Jeme të shimame. Edhe i qik njështë e mund kemë qenë për qëmë e bëma, me ku kërjo afirmitet edhe drina i qik. Njështë e ti unë se idealizuar. Ti e ditim njefë, më unë nga shuja. Njështë e të punon mundi aty. Po, normal, e ditë. Shumë të gjithë shofim, shumë të gjithë, të gjithë, të gjithë. Me Brenda më që kam tani, të gjithë, po nga banorët kusht të qefë, qasë të ka gjithë. Gjithë jeni shumë të mirë, të gjithë jeni shumë të mirë, gjithë jeni shumë të mirë. Vetëm nuk duaj që të bëni debatet, forta me zë klartë. Keni, edhe diçka të fundit. Po. E ki edhe një mundësi nëse ti ki dëshirë normal, me e taku mamin me nanjonin për i banorve. Mune është me zgjedh një person. Po, hajtë bjone me ka të zgjedh. Hajtë. Sëpse e ke shajshë. Po, me të po ka kemë të tonë. Po, shumë dhe. Si e po të lëshë. Si të shumë. Si të shumë. Në qeni. A një mirë? Familjen vetë? Mirë, shumë. Surprize madhe. Juve mirë. Mirë. Po luar një fortë. Dohet. Po përpichesh, o. Ta një e në fazë të fortë në lojë, po të shikaj. Po të ndjek. I ka gjithë kundra, dhe shi. A vashak, ashtë ta gjithë kundra. Reflektoni pak pse. Reflektoni, nuk ka... Vashdoni, vashdoni, kush është garusi më i fortë. Mirë, normal me të shi ne përshkë edhe pse kemi qa kemi. Zonja Linda, kur dramu. Edhe që më dashë për shtari nga. Si po duket Albiona? Albiona është shumë simpatike, shumë e këndshme, më e mirë live. Apo? Po, më e mirë, po, shumë. Më pëlqenë e ndjekë, më pëlqenë të gjithë të rindë, më pëlqenë që kanë ambicje. Si shtë dhe mami, ato këshila që dhe. Po, pafshim dhe sukses. Gjen mje që kosh, gjitha është të alin e lirë. Falem dhe fshmi. Të falë, gjithë shokë. Pa që falë. Nëmën e ditas. Ma zitë e indianë. E, po mbyllë e një. Po mbyllë dhe shumë. Atë mbyllë dhe atë vërtejme. Jam të akër më lezi. Mësa Albiona me kërku ti folje ti kësë. Lem folje, shku ta njësi lem një folje, da ta kryj. 3 orë kom me folje për ta, jo 3 orë, 3 orë. Katerina, se po qanë? Kush? Më pëlqenë shumë se që a i tha keni Albionës në fund. E për që u prike ka të shumë? Se... I ka thënë nësë gjënatë shumë tuta që si kuptoj fare. Po... Kur ka këm gullë ka shumë, e qa ka pa këtu me, më pëlqenë se si vësile. Këtë momenti, deri nesër, do më thonë 24 orë, ke për detyrë zicidit banor të veç e veç, me aprej flokt, si pa hire nga 1 minuti minimum, pa e kuptu tjerë. Krejt normal, këse mu isha mi apri flokët se nuk më këshën thunë sen, po keni u konë ma i fshire. E se ke paska pësmish mi apri, më këshën mi apri, tha. Shumë vërë që kësë karajzë në syqë, kjo misë janë të manë. Pa burri kam. Nuk tha njërë s'fola, dhe i sa me thunë këta u kryi, sa ndë vendë, dhe se unë ju thëjshë a krejvë, unë vike keqë që jeni për la, që ata dhe jom shukatë se me pas pas serios, serios. Jo, jo. O, të kërë, fa valla po. Sa kisha lonë që shtë më ujë që ata dhe
veç me të negu, veç me të negu, veç me të negu. Pizdojmë bravo, bravo që e ka ndonë në sukses. Bravo i kofë se nuk di që e ka kry naj kush naj mision sekret ma shpejt e ma mirë. Ardisa, ka më si një ndërë? Po, Erion, apo një është, apo një e një kejtë në përgjithësi pak të manipulion për Lollës? Ardisa, hajde. Lollës bravo, e ka bo edhe para në cuj absolut, por mu që më prek më shumë është këtë pjesa tjetër. Albiona që thot e ka mendu që është mision. Pra do të thotë që reagimi Albionës është bazu ke misioni dhe jo që mund të ketë vërtet. Gjeti, do më thonë, komplet është humë, edhe pse e kanë fitu bugjetin para prak, do më thonë, me provën, se kjo shkon bashkëdimësi me provën e bazenit kërë kanë mush, kanë hupë gjitha me top, ju kemi jabë 10% për bazenin që kanë mush, edhe 10% që kanë zbraz, bojnë 20%. Fatmirësisht, 20% i kanë dhurat prej Lollës, prej detyres Lollës, kështu që 40% keni buxhet, edhe pse se meritoni. Urime, 40%. Se shumë jam tut që këtë javë keni mi pas një 15% maksimume, po mira, 40%. Shumë mirë. Qënë minus 11 euro. 12 euro. A, 11. 11, që e lam sosin. 11 euro. Ja bojnë dyqysh. Banor, apo më dëgjane, myta të folj. Lene në tokë ato, edhe se cili prej jush, ka me marrë ka një lukë edhe ka një piron. Me radhme. Avash, ja ka një. Ajde, ju krajt, banor. A i keni të gjithë lukën edhe pirunen? Po. Okej. A dënë me e tregute, apo t'ja u spjegoj? Spjegoj ju, mande e vazhdoj. Okej, pra, nga këj moment, krejt ushqimet, qka keni me i hunger, me shtu, keni mi adhon njëni tjetrit me këto ljugë edhe me këto piruna. Dhe me thonë, nuk u zani me hunger ushqim si që keni hunger dhe i tash, por krejt ushqimet kanë mu konsumu me këtë ljugë edhe këtë pirun. Po duke adhon tjetër. Edhe dueni me ushqy njëni tjetërën. Në mëse kisha emocion, nuk e kom një mirë. Qa tha? Që tha do është me vashtu vetë me lojtë. Po se po, aja po bo, bumër, byllë, ma tha edhe valoni, ma tha, okena me nëse t'ka. A një dhe, po... Smore, të këshri këshillat për veti, ma shborë se, si e kërka heqë. Si e prek, më shpje, që ke? Si e prek, që ke të shi? Ha? I nuk menon që atë themun, menon që atë thonë tjerët. Pse e ke këtë gjithë ka shkeqë? E zemë, po të amonë si shemë, t'ishte nona jote, që të thoshte në këtë rast? Që të thoshte më? Lëj vetëm që citosh. Pse në banë se jenë hije, për që një të kajë? Unë venos vetë që të du? Që asë du? O, shpirti lëritate ti, vama, mas më rikëshu të lutëm. Të lutëm. Qa kemo, bu? Zdo, po të bezdis. Shkemer jetë më mësë më rëzitë, më që ato bëna një mëse futkot për hajtë. Shalit e kaja. Gjithë të pitahon, a? Si dhe patatina dhe jam më shune? Qa thume dhe? Manuqi. Ta kërkëm të dhoma ku gja. Po s'ka në vojnë më kërkua, të thojnë. Tre persona. Jo, jo. Se më t'na gjedhin edhe. O, e kam arru të dhoma grimit, lutem, please. Po! Ka dole, ma me të cëndzitu. Qka? O bardh! Mos fajte, qërë mamit? O bardh! Bukurja ke asate. Allah të qëllë. Tashë në, allah të inteligenca këtu dhe është priti jërë dhe është po kjore.
Ne kështu. Edhe ka stile, vetëm se s'ma ka bëj kafe, që ja kërkova sërëzisht, mu pite i kafe. Edhe i thash, hajde ma bëj kafe, jo, thos, ka kafe. Keni do kafe ti? E, pite e do jo, i thash, keni zdu, jo, be thash, okej, s'ka gjo. Ja më rrat, o buri boc, qka jom të të pengu. Qit ma dhe do? Ma sa bëk, ma ma se preksynin, ma ashtëm. Lëmore, lëmë. Po është një gishtin së në dhe. Ani, lëmë, gishtin jemë, është si një. Po së du me të lënë, mëjë, se du mi po. Ashtë jemë, ashtë i joti. Ashtë i joti, po më pëlqen mu me e pas ju një të. S'ki me po më. A kam faj, në pse i kiti së një që është të blu. A kam ma në faj? Sëm blu. Që është të kutë ju një jeshe lëmë, parla. Grehe, që është i kiti. A është faj jem? Ja, është. Shqyqyr që i kam. Shqyqyr që i ki dhe dhe në po du me i pas, po du me pat e shtë një gishtin atë në tamë. Ani, ka pe hajtë. Ka pëta shabë. Erja, në po dorë në cigare. Një ka pëtë të kamë. Ja, se shkluen, shkluen e po i kamë. Bëtë, bëtë. Qatë e ju? Apo, ju, unë e thulla. A po dorë në pi cigare. Ju. Kumbull! Ka me moj! Por, kjo ka e të moj qarë. Ja, së përëm se e bonë të shajzë. Që me ndurë se ka i durët mi ke vrojt. Na dy kema. O ju va klumë shë ndurë. Ju po fjerë kemi po me Elin. Që ku i mërë matë në zaka, po ti mërë në fillema dhe më në brasa. Edhe ty e lotë klumë shë ndurë. Ju po fjerë. Po. Vishka i nga që të kemi? Можно? Ма му си мери гати има шо, чака пинта. Знаеш тук е на кја? А, мргим, още варен ја мир, мргим. Ма не ма, че кога тура е ми. Партура. Че, кога е тук тура? Ай, не, ја хубаво да ме цен, оке. Ја, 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 Kam nevoj për një përqafim O kam nevoj për një përqafim Kam nevoj Ej, veçat puth e maj e men, loll. O, se maj men. O, për pat puth, kam nevoj. A, jo! Ajë, se shë. Kam nevoj. Smarvesh, kënjë, smarvesh. Më sma afrungat, do asë anë erë nëse vot. Ha? Anë erë nëse vot. Sku dhe më afrungat, ngat. Qatë të ku je tash, që ka që ku dhe më afru? Së të afru të balë. Po, që puri me ju, adem, me do e do ma shumë, me do e do ma pake, me do e do heq. Si e shto ka i pengon që s'kesh të fuj me ta, ma ndërprejt e fjallën, s'kam qefe ma ndërprejt fjallën, tonë unë apet se apet, nuk muj me nejtë serioz, e lash me fol, e lash me fol, ma ndërprejt e fjallën, tha hajtë për sërët edhe njerë, janë isa me kesh, u bona nërvaz njerë, janë isa me kesh, thash, Qysh e aje mirë, qysh kalove sa që s'kam përgjigja, s'kam përgjigja, o kry. Qysh të ty pëse borri me Arionina? Jo, mërë. Po me ka? Po me krejt, që borri ma shumë me tjertë se me ta. Ta një tjetërën? Ta është më thilë mu. Pre... A, shka, hajta më më shpenjë, hajta më më shpenjë. Hajta. Be makni. Ka dalë më sëpëm se idioli. U, dhëtë me pak të u ma shpesh? Po, ma shpesh. Ti maj gjallë se dyqës. Bate. Pak maj gjallë, se musëm për qindja në gjenë. Hajde. Dreqa shkja. Hajde. Nej, me ikë me eftan e benem. Ja se bane. Prit, bane tash kështu. A, për t'ka dole, këna dole. Po, mu e përqenë... A, në një shtratë këna fletë bashkë. Po, mu, Gjërdjemë të është ti folë shumë mirë, edhe sot që jemi qështu, e ka dy dhe që jemi qështu, si e si me të qitë kështu, folë në njërë të si. Folë në njërë shumë. Mos i mërë a fërzengës. Për tre vjetë i pa të busa, mos treve? Tre gjysë. Tre gjysë. Katër, edhe ishe i vogël atër edhe
Se, me që pak? Le, mëse gozë ka cizuj, le, le. Shumë, kemu mërgjime me përnia. O, kime më pullë faqe. O, dhe i më fond djetë e ja për më ko, se s'ki me arru. Ajë të se këshirëm. Harru, e. Kam frikë që të më pullë faqe për më rokë dhe boost. O, harru, pik dhe.